Zoti Tritan Shehu nga Partia Demokratike është bashkuar me ne. Mirëdita dhe mirë se vini. Mirëdita juve. Zoti Shehu, ndoqëm një sër deklaratash, qëndrimesh dhe reagimesh që vinë një ditë pas takimit jo formal me vendet e Ballkanit. Zonja Merkel dhe zoti Macron ishin pritësit kryesor dhe organizator të këtij takimi. A shihni në sfond ndonjë produkt, rezultat konkret që ka për Shqipërinë ose edhe për Kosovën ky takim? Së pari njëherë duhet falenderojmë zonjën Merkel, zotin Macron, se sinjali konkret ishte interesimi përsëri i Bashkimit Evropian, i vendeve të kryesore të Bashkimit Evropian për rajonin ton, për të vazhduar në rrugën e integrimit evropian, gjithë tregon që nuk është hequr dorë as pak nga Europa, por përkundrazi insistohet me forcë që rajoni jon, Ballkani Perëndimor, të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Kjo padyshim pastaj varet nga nivelet e standardeve, kritereve, nivelit demokracisë, zhvillimeve, ekonomisë, luftës në kundër krimit, korrupsionit, e tjera, e tjera, që çdo vend i bashkëllarin përndimor arin dhe në këtë mënyrë përmbush ato element që duhet për të hapur negociatat dhe për të bërë pasaj hapat e tjera dhe të bashkimit Europian. Po e rëndësishme është që vendimi, që vendosmëria e bashkimit Europian, e vendet kryesore për të integruar Ballkanin Perëndimor është dhe kjo doli qartësisht në thirrjen e këtij samiti dhe jep një rëndësi të madhe këtij samiti. Zotë Shehu, objektivi është i padiskutueshëm dhe Shqipëria nuk mbetet lart. Megjithatë, me qëndrimet e zotit Macron rikonfirmohet edhe një herë skepticizmi për momentin e hapjes së negociatave për të nisur pastaj një proces shumë të gjatë. Unë nuk e shoh kështu. Unë mendoj se në samitin e Berlinit ka një lajm të mirë, përveç asaj që thash për të gjithë, padyshim ka dhe fasej fatkeqësisht thoja një lajm dhe lajm shumë të këqij për Shqipërinë. Lajmi i mirë qëndron në faktin që unë gjykoj që samiti i Berlinit, unë do thoja varrosi projektin e bazuar mbi denë e madhe të Serbisë së Madhe për shkëmbime territoresh dhe kufish midis Serbisë dhe Kosovës. Pra, për mua ky projekt kaq i rrezikshëm, i fabrikuar dhe më mirë në Serbi, por pastaj i artikuluar nga Shqipfolës, mori një goditje për mua të pakthyeshme, duke e varrosur përfundimisht ashtu si duhet të varrosej. Nga ana tjetër, mori një nxitje të madhe dialogu që duhet të vazhdojë, i qartë, i hapur, transparent midis Kosovës dhe Serbisë, për njohjen reciproke të tyre, për njohjen e njëtërsisë territoriale të tyre dhe për të kuptuar të dyja bashkë që duhet negociojnë, duhet ulen midis tyre, duhet dialogojnë fort midis tyre, padyshim mbi bazën e respektit reciprok, për të njohur reciprokisht dhe pasaj për të aspiruar për të në bashkimin. Pra, për ju Merkel dhe Macron gjetën një tryezë spajtësore ku ulën të gjithë protagonistët e kësaj teme për të thënë që kjo temë ka marrë fund. Unë u them se nuk ishte tryeza, nuk ishte shumë rëndësi tryeza ishte paqësore apo jo, rëndësi sa ishin vendosur Merkel dhe Macron në këtë çështje. Sepse paqësore nuk kanë qenë tryezat e gjata dhe maraton të palëve. Unë mendoj se ishte një detyrim i madh që Merkel dhe Macron i bën disa lider të Ballkanit Perëndimor, inkluziv dhe kryeministit ton, për mos përmendur më atë teori o gurzerës do thoja. Kjo është e vërteta. Çështja e shkëmbimit të territoreve dhe ndryshimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Lajmi i keq për Shqipërinë është. Është një lajm tashmë fatkeqësisht i përsëritur në vite që Shqipëria nuk ka shans të hapë negociata tashti dhe kjo nuk varet nga vullneti evropian për mos u zgjeruar se vetë samiti tregon që vullneti evropian për të zgjeruar është prezent, por fatkeqësisht e them me shumë dhimbje vare sepse në Shqipëri nuk janë përmbushur ato standarde, ato kriteri që duhen për të hapur negociatat. Dhe kjo, padyshim, është një problem thelbësor, tragjik, që lidhe me nivelin e kriminalitetit, me korupcionin, me keqë qeverisin e thellë, cila lidhet me këto element, lidhet me deformimin e thellë të demokracisë në Shqipëri, lidhet me problemet të mëdha ekonomike që po kanë në vendi, krizën e thellë, lidhet me problemet politike të mëdha që kanë vënë si pasojë e deformimit të demokracisë, por lidhet edhe me aventura politike shumë të rrezikshme që ne u futën institucionet shqiptare, qeveria shqiptare, përfshi dhe autorsinë për shkëmbimin e territorëve midis Serbisë dhe Kosovës. Pra janë këto faktorë që bëjnë që për Shqipërinë mos diskutohet tashmë hapja negociate dhe fatkeqësisht atë ndërtim që fatkeqësisht megjithëse ne nuk duhet jemi cmirzin ndaj të tjerëve, kjo mundësi duket shumë e afërt për Maqedoninë e Veriut.
Ishte e vetmja që u komplimentua në Berlin. Prindir... Megjithatë, nga 24 orësh i Berlinit, ku ne kishim një lloj entuziazmi të gjitha vendet e rajonit, duhet rikthehemi tek situata aktuale në Shqipëri, ku ende nuk ka ndodhur asgjë për të parafruar palët. Sot presidenti Meta ka takuar në fakt Partinë Demokratike dhe aleatët e vogël opozitar. Partia Demokratike ka qenë e informuar për të marrë veshje dhe ka pasur një konsult për tryezën për të bashkuar më pas ndoshta në një tryezë me të gjitha palët. Është thënë se zoti Basha ndoshta do të bashkohet kësaj tryeze, prandaj po ju pyes për qëndrimin. Shiko, së pari një herë un mirpres çdo tentativë të gjithsekujt e cili kërkon të ndihmojë, të kontribuojë në zgjidhjen e kësaj krize kaq të thellë politike që ka Shqipëria, duke rrezikuar të ardhmën e saj. Dhe që detyrimisht do një zgjidhje. Padyshim, mirëpres dhe konse shumë pozitive edhe involvimin e presidentit, duke thënë diçka që nuk e di se sa do jenë mundësitë e presidentit për të realizuar atë që do të realizuar për shkaqet politike që janë në Shqipëri. Presidenti u zotua sot se do të përdori të gjitha kanalet e mundshme. Absolutisht është, unë mendoj që është presidenti, është president dhe absolutisht do të përdori të gjitha kanalet, por sinqerisht ta them, nuk e di se sa do t'ja arri të imponohet, duke parë sepse gjërat në Shqipëri kanë shkuar dhe po shkojnë keq e mos keq me arrogancën, me absolutisht mungesën e çdo mirëkuptimi nga majoranca, me kapjen e shtetit nga majoranca, në një kohë që Shqipëria është një vend pa gjykatë kushtetuese, pa pensione, me një parlament krejt të deformuar monist, dhe dikush hedhë idenë një aventure të parrealizueshme për mua, po të rrezikshme. Për të futur një proces zgjedhor të zgjedhje lokale pa opozitë. Zotë Sheu, ju më thatë edhe paraprakisht para kësaj interviste që palët realisht ju duken larg njëra tjetrës dhe jo të parafruara. Çfarë do të ndodhte në këto kushte me zgjedhjet të cilat po afrohen dhe me opozitën e cila është në rrugë? E para unë siguroj që nuk mund të ketë zgjedhje lokale pa u zgjidhur dy elementë të rëndësishëm, pra ngërçi madh politik, i cili kërkon të zgjidhet siguria për zgjedhjet pas zgjedhjeve të lira të ndershme. Ç'kuptim ka aty në zgjedhje lokale? Ku nuk e zgjedhur thelbin e zgjedhjeve, zgjedhje lira të ndershme, që janë baza e thelbi dhe ngërshit politik. Pra, do ishte me gjithmend një komedi, tragjiko komedi do thoja, që ose dikush do ta pranonte këtë gjë. Nga ana tjetër, padyshim, nuk mund të ketë zgjedhje administrative pa opozitën. Ajo është një gjë e mbaruar, një gjë e padiskutueshme. Opozita përbëhet në radhë të parë nga Partia Demokratike, përbëhet nga aleatët e saj. Dhe pa dyshim, në këtë mënyrë, pa pjesëmarrjen tonë, nuk mund të ketë në Shqipëri një zhvillim dhe një proces zgjedhor i cili të realizohet. Zotë Sheu, ju po flisni për zgjedhjet lira dhe të ndeshme dhe kjo është kauza juaj më e fortifikuar në këtë javë. Megjithatë, kryeministri i vendit thotë se data e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit mbetet e pandryshuar. Në këto kushte, a kemi kohë dhe luks të luftojmë për zgjedhjet lira dhe të ndeshme? Unë mendoj se kam. Besojmë se edhe elektorati juaj meriton të ketë mundësi të zgjedhë. Elektorati jon meriton të zgjedhë, jo vetëm elektorati jon, po gjithë populli shqiptar meriton të zgjedhë, por të zgjedhë. Jo të bëj sikur zgjedh. Jo të bëhet sikur zgjedh. Por të zgjedhë realisht, në mënyrë që vota ti shkoj atje ku është dëshira ti dhe mundet i ti i çdo qytetari që ka votuar. Dhe ky është elementi më i rëndësishëm dhe më thelbësor. Së dyti, unë do them se Partia Demokratike ka marrë një vendim të qartë, të formës së prerë, që zgjedhjet e lira të ndershme në Shqipëri nuk mund të ketë me Ramën kryeministër dhe pa një qeveri tranzicioni. Pra, në momentin që përmbushen këto kritere, në momentin që përmbushet kjo kërkesë e madhe dhe e pakthyeshme e Partisë Demokratike, pastaj hapen procesit e ndërtimit nga qeveria e tranzicionit të një platforme, të një infrastrukture, të rregullat lojës për të arritur zgjedhje të lirë. Ata shprehin për dialoguar me ju, megjithatë thonë se reforma në drejtësi, e cila sipas tyre është një tradative juaj për ta prekur me anën kushtetuese, do të mbetet e panegocueshme dhe e paprekshme në çdo tryezë ku mund të uleni bashkë. Shikoj tash, këto janë pastaj të gjesh vegjet artificiale gjërave. Qëndrimi dhe qëndrimi i Partisë Demokratike është i qartë. Ne kemi shprehur qartësisht platformën tonë, një qeveri i tranzicionit, pa Ramën kryeministër, një platformë e qartë dhe përpunuar mirë dhe shumë transparente për çuar vendin në një proces zgjedhor të lidhë të ndershëm dhe pasaj zgjedhje, të cilat nuk mund të bëhen sprafti, duke bërë njerëz zgjedhjet lokale dhe pasaj politike, shumë mund të bëhen një ditë zgjedhjet politike dhe administrative dhe në një kohë të pranueshme dhe të mjaftueshme për të bërë ndryshime thelbësore në vend nga kjo qeveri tranzicioni në mënyrë që shkohet në zgjedhje të lira të ndershme. Çdo teori tjetër,
çdo gjë tjetër për mua është absolutisht e paralizueshme. Partia Demokratike ka shumë të qarta vendimet e saj, të pakthyeshme vendimet e saj dhe fundfundit është Partia Demokratike motori kryesor i opozitës në Shqipëri. Padyshim duke bashkëpunuar me të gjithë aleatët tanë. Ndërkohë që lufta me replika e qendrime bjo në distancë mes jush, opozita nuk ka hequr dorën nga aksioni në teren. Për ditën e njëjtë keni planifikuar sërish një bllokim rrugësh, por që kësaj radhe do zgjasi për 2 orë nëse jemi të saktë dhe nuk gabohemi. A mund të funksionojë kështu me bllokim sepse në raste kemi parë raste të izoluara ndoshta, por ka pasur irritim të masave të qytetarëve me bllokimin. A rrezikoni këtë radhë? Unë them që padyshim për shkallëzimin e protestës. Për shkallëzimin e zërit qytetarëve nga rruga. Është një domosdoshmëri absolute. Tashmë që në Shqipëri nuk funksionojnë institucionet, nuk ka parlament, nuk ka gjykatë kushtetuese, nuk ka gjykatë lartë, nuk në Shqipëri realisht krimi, korrupsioni, pavësia e qeverisë se çdo gjë kanë marrë dimensione të jashtëzakonshme, ku nuk ka pas dhe nuk pati as edhe një mirëkuptim nga majoranca për 2 vjet të tëra për të krijuar dhe për të ndërtuar të paku disa kolona racionale demokratike të vendit. Pa dyshim, në këtë momente, i ngel fjala qytetarëve, rrugës, protestove, cilat janë bëjnë pjesë, bëjnë pjesë, ja një sekund, të cilat bëjnë pjesë në lëvizje demokratike dhe jo demokratike. Ne kemi në Gjirokastër, një protestë të madhe që do bëjmë atë ditë, në ditën e njëjtë në orën 6, me pjesëmarrjen e TPN-s, Përmetit, Kërcyrës, me Malia, në urën e Leklit, atje, do është saktuar ora 6, do jetë absolutisht një prezencë që të japi qartë mesazhin ton për të gjë, duke gjetur mirëkuptimin e plot të qytetarëve dhe të udhëtarëve, të cilët do lajmërohen përpara për problemin. Sepse duket sikur bllokoni dhe prekni qytetarët e këtij vendi dhe në fakt politika nga ana tjetër mbetet e paprekshme. Unë mendoj se qytetarët e këtij vendi janë prekur deri aty ku shkon më, deri në palc nga kjo qeverisje keqe. Nga korrupsioni, nga krimi, nga ekonomia e shkatruar, nga problemet sociale të vendit. Aq shumë e prekur, sa po detyrohen me qindra mijëra të lënë vendin dhe mos jenë rrugtirë për veshët e etikës. Pra, prekje më të madhe se kjo, siç ka bërë kjo qeverisë e qytetarëve, unë nuk besoj se ka. Prandaj qytetarët janë me ne dhe na përkrajnë ne, na mbështesin ne në protestat që bëjmë. Të dëshëroj, ju falenderoj shumë që ishit sot. Faleminderit juve.